Dje dhe sot kam qenë duke komunikuar zyrtarisht me ambasadën shqiptare në Britani, fakt, por kam mundur siguroj edhe disa të dhënat të tjera nga, le të themi, konsulata britanike në Shqipëri. Nuk ka një shifër eksakte, për të mos përmendur shifra, nuk ka një shifër eksakte se sa shqiptar mund kanë kaluar drejt nga Franca drejt Britanisë, por absolutisht që ka shifra krahasuese. Dy muaj të vitit të kaluar, qershor dhe korrik, kanë kaluar afro 800 shqiptar drejt Doverit, ndërkohë që një shifër alarmante është ajo e të hënës së kaluar, pasi edhe në fakt edhe kushtet meteorologjike kanë qenë të favorshme për trafikantët, mbi 600 shqiptar. Pra vitin e kaluar 2 muaj kanë kaluar 800 shqiptar, vetëm të hënën e kaluar kanë kaluar mbi 600 shqiptar nga kanali Lumashit drejt Doverit. Po ashtu, nëse më lejon mund të si përmend edhe shifra të tjera, 27% e rasteve të denoncuara si skllavëri moderne drejt institucioneve zyrtare të Mbretërisë së Bashkuar i përkasin shqiptarëve, duke lënë kështu në fakt edhe shtetin fakt dhe kombësi të cilat mund të jenë në luftë apo mund të jenë akoma dhe më të varfra. Raportojnë se shqiptarët raportojnë dhe denoncojnë se ndjehen sklever modern pasi ndjehen të detyruar për të punuar dhe për të kryer punë të padëshirueshme, ashtu siç është një nga shembujt, janë edhe shtëpitë e barit në këtë formë. Në fakt ata kanë mundësi për të pajisur me lejë qëndrimi në Britaninë e Bashkuar. Një tjetër mënyrë se si ata mund të qëndrojnë është edhe kërkesa për azil. Një nga zyrtarët ditën e sotme të ambasadës shqiptare në Britani ishte duke më thënë se numri shqiptarëve e kalon numrin e ukrainasve. Nuk ka një shifër eksakte, por absolutisht që e kalon numrin e ukrainasve. Ukrainas të cilët sot janë në luftë, shqiptarët janë më tepër të cilët kërkojnë azil kërkim. Një tjetër mënyrë shumë shkurtimisht mund të përmend edhe pjesën e martesave të reme, 365 raste të studiuara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara 3 muajorshin e dytë të këtij viti. 164 prej tyre kanë rezultuar se mund të ketë qenë të paktën një shqiptar, një shtetas shqiptar ose një shtetase shqiptare, pasi ka në kohët e fundit edhe vajza shqiptare të cilat kryej një martesë të rem, një martesë në fakt e cila një shtetasi apo një shtetase shqiptare do i kushtojë diku rreth 10.000 pound. Kjo në fakt është një mënyrë tjetër më lehtë sesa gomonia për të pajisur me lejë qëndrimi në Britaninë e Bashkuar. Gracias.